Dje në Bruxelles u mbajt raundi i ri i bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, i cili përfundoi pa ndonjë rezultat. Të dyja palët shprehen pikpamjet e tyre të kundërta për mënyrën e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe pas vendimit të gjykatës kushtetuese të Kosovës se kjo marrëveshje nuk është në përputhje me kushtetutën. Siç njofton korrespondenti ynë në Prishtinë Leonat Sheu, marrëveshja ndërkaq që është bërë shkak për një krizë politike në Kosovë prej 5 muajsh. Kosova dhe Serbia përfunduan brëm raundin e ri të bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre pa ndonjë rezultat. Shefja politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini tha se ato u zhvilluan në një atmosferë të mirë ku janë diskutuar çështjet që kanë të bëjnë me zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri tash. Si pas saj, diskutimet u përqendruan edhe në përkushtimin e të dyja palëve për të punuar në zbatimin e marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Të dyja palët janë pajtuar ndërkaq të fillojnë diskutimet për lidhjet ajrore dhe kurudhore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, thuhet në njoftim. Zonja Mogherini vlerësoi përkushtimin e të dy kryeministrave për normalizimin e marrëdhënieve, ndërsa theksoi se takimi dëshmoi vullnetin e tyre për të ecur përpara me një qasje konstruktive. Por palët paraqitën qëndrime krejt të ndryshme rreth marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, tha se asociacioni mund të zbatohet vetëm në suaza të vendimit të gjykatës kushtetuese të Kosovës, të marrëveshjes së parë dhe të ligjit të ratifikimit të marrëveshjes së parë. Mund të implementohet vetëm në suaza të vendimit të gjykatës kushtetuese të marrëveshjes së parë, edhe të ligjit për ratifikimin e marrëveshjes së parë. Gjykata kushtetuese e Kosovës vlerësoi në dhjetor të vitit të kaluar se marrëveshja për asociacionin e arritur më 25 gusht të vitit 2015 nuk është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Shefi i zyrës serbe për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjuriç, tha se Beogradi nuk pranon asnjë vendim të sistemi të ashtu quajturës gjykatë kushtetuese të Kosovës. Polazna osnova za sve razgovore o statutu za piknisje për të gjitha bisedimet rreth statutit për Beogradin është dhe do të jetë marrëveshja 25 gushtit dhe asgjë tjetër. Pra vendimi i gjykatës kushtetuese të Prishtinës e konsiderojmë akt të brendshëm i cili nuk ka të bëjë asgjë me këtë dialog dhe nuk prodhon asnjë vendim të detyrueshëm për palën serbe, tha ai. Marrëveshja për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe çoi në një krizë të rënd politike në Kosovë. Opozita bllokoi punën e parlamentit dhe u hodh në protesta edhe në rrugë për të kundërshtuar marrëveshjen që u jep më shumë autonomi serbëve në verun e Kosovës. Ajo i kërkon qeverisë dorëheqje në drejtën e vendimit të gjykatës kushtetuese të Kosovës dhe organizimin e zgjedhjeve të parakoshme. Qeveria i ka bërë thirrje opozitës për dialog politik, ndërsa është zotuar se do të zbatojë në tërësi vendimin e gjykatës kushtetuese në procesin e mëtej të hartimit të dokumenteve mbi asociacionin. Bisedime ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mund të ndërpriten më pas për shkak të zgjedhjeve të paralajmëruara të parakoshme parlamentare në Serbi që pritet të mbahen në muajin prill. Ato zgjedhje dhe situata aktuale në Kosovë mund të zgjasin periudhën e heshtjes së bisedimeve. Të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, bisedime ndërmjet të dyja palëve për normalizimin e marrëdhënieve i siguruan Kosovës marrëveshjen e stabilizimit asociimit që u nënshkrua në tetor të vitit të kaluar, ndërsa javën që lan pas u miratua nga Parlamenti Evropian. Ato i siguruan Serbisë hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, kapitujt e parë të cilave u hapën më 14 dhjetor. Synimi për integrim evropian bëri që Serbia të ulet në tryezën e bisedimeve, ndonse vazhdon të kundërshtoj pavarësinë e Kosovës, e cila më 17 shkurt shënon përvjetorin e 8 të saj. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.